Çmimi i qirave në kryeqytet është trajtuar ndjeshëm si për zonat pranë qendrës, ashtu edhe për periferitë. Rritja vlerësohet nga 10 deri në 20% sipas vëzhgimeve të tregut. Sipas agjentëve imobiliar, rritja e çmimeve konstatohet edhe për shitjen e apartamenteve dhe rrjedhimisht kjo ka çuar që edhe qirat e tyre të jenë më të larta. Nëse përpara 2 vitesh, 3 vitesh ti mund ta gjej një apartament edhe me 700, 750, 800, 850 euro metër katror, në asnjë nga këto zona sot nuk gjen një apartament për ta blerë pa 1000 deri 1500 euro metër katror. Pra gjitha kjo rritje e çmimit të blerjes do reflektohet në çmimin e qiras. Agjentët imobiliar shpjegojnë se shtrenjtimi i qirave ka ndodhur edhe për faktin se pronarët e tyre po shpenzojnë më shumë në rritjen e standardit për mobilim apo për cilësinë e banesës. Faktori tjetër është që është rritur cilësia e ndërtimit, por edhe pjesa e shërbimeve që ofrohen për, do të thonë, dhe kostet pronarëve është shtuar. Sot pothuajse asnjë pallat në Tiranë të paktën nuk është pa një administrator. Shtrenjtimi i qirave është bërë thuajse i papërballueshëm për qytetarët, veçanërisht ata me të ardhurat të ulta. Niveli aktual mund të përballohet vetëm nga të huajt, të cilët jetojnë në kryeqytet kryesisht për arsye pune ose investimi. Thank you.